Mirë, cili duhet ishte vendimi Vendimi dur? dur? Po. Vendimi dur për Se të tani mbledhjet do të bëj kabineti qeveritar, apo jo? E ka drejtën që të bëj një rezume dhe të përcaktoj objektivat për vitin e ri. Ka Po. themun. Si që bëtë përëndim? Si që bëtë Po, para vitit përëndim? absolutisht, ram dakord për këtë. Po, shku. Me përëndim, këto dhe mbledhjesh, i Po. keni në gjithë Evropën, i keni në i quajmë summer school. Këto ndodhin në mojnë shtator. Pra, pas pushimeve, ministrat, gjëndhe me militantët, ne pa të imajin, shpesh me të këmiqat e mëgën e përveshura, janë edhe ministra, janë militantë. E i bëjnë gjdo partin përëndim, partit qeveritarë. Dhe në të rast, për agendën e hyrjes së vitit në përëndim përëndon shpesh në shator, edhe për partin. Dhe në të rast, të është partit që paguan. Për kështë 1% element partia, është partia që paguan. Kur të reksa paguasin? Ose këta, ose të aguante dhe partijë socialiste, ose të ndarën dy mbredhje, të shë mbredhja të spar, është në kuadrën e qeverisë, edhe e paguan qeveria, mbredhje dhe dytë është në kuadrën e partijës, e paguan partija. Po jo, është dhe një, po jo them që keni hyrë në me Edi Ramën, dhe një grobu, që që të thoni ju duket normale, nuk është normale, do vishë pas e ke skandalimi i dytë vitës, që është Porto Romano. Mbarem me të plesë Porto Romano. Po e them, mirantin e gjithëve që më shokoj mua, tu në Paris, dhe, si gjithar. Dhe ju në masin, zoti Burimi, këtë drejt në kuptimin që ju në masin me traditën ose me atë që ndodhë në Francë apo në një vend tjetër. Unë jam bje dakord me ju, përse e përket takimeve të mirë filta politike, partijake, që këta bëjnë zakonisht në muajin shtator dhe quhen konferenca kombëtare. Do të jemi realist, zoti Burimi. Ju keni vite që jeni larguar nga Shqipëria, ashtu sikur se kisha dhënë vite që isha larguar nga Shqipëria. Por asnjë prendimor nuk fiton sot, jo vetëm gjatë, jo vetëm gjatë, më thon shpesh të gjë, e ke një minutë kam ofruar për të thënë që nuk e legjitim. Nuk jemi në Francë, në Amerikë, nuk gazetar që komentojmë ngjarjet në Rusi, në Tel Aviv. Nuk e të një, as në Moskë, as në Tel Aviv. Pra që pak jetojmë lart edhe një herë, nuk e fars në botën moderne sot, nuk është fare pengesë. Faleminderit, më vjen. Dakor, dhe ajo që po thoje unë është që ajo është një traditë perëndimore, ta zënë britanike apo franceze apo dhe vendeve të tjera, ndërkohë që tradita shqiptare nuk e ka. Mos harrojmë që është herë e parë në fakt vitin e kaluar dhe këtë vit që po ndodhin këto që unë nuk do ta them në frëngjisht, kështu që do ta them në anglisht, por është e njëjta fjalë, country treats, për t'i dhënë mundësinë qeverisë për të por edhe partisë që nga e cila ka dalë qeveria, se në fund fundit qeveria është e Partisë Socialiste, e ka nominuar Partia Socialiste se cilin... Se cilin... Nuk e nësë kanë cilin, eksperimentoni, debati është juridik, kush paguan? Po pra, sa po e sqaruam, që kjo mbledhje dy ditore i ka kushtuar zero lek... Zoti Burimi, po, tani edhe ministrat, edhe drejtuesit politik, janë pjesë e Partisë Socialiste, apo jo? Po tjetër. Po tjetër që do të jetë. Dhe një herë do keni kohë të hyni në këtë lloj vorbudash. Në perëndim, në Francë Sarkozy e bëri një herë ministrat në Elize. Dhe folën për partin, është bërë nam. Nam. Nuk lejo me angjira edhe një herë, shumë gjithë dash të ministres gjermane që do heqen, që tha se mund të shkoja në thamë me makinën time, thamë duhesh bodyguardi. Nda angjira. Ja them me shumë sinqeritet dhe me shumë profesionalizëm, ndajnë gjërat. Sepse ky është shembulli që jep publikut. Po. Mirë. Tani ajo që është rëndësishme për ta mbyllur këtë pjesë. Ajo që është rëndësishme është që qeveria ka bërë një mbledhje ku ka marrë në analizë gjithçka që ka ndodhur përgjatë vitit të kaluar, ka caktuar dhe detyrimet e saj ose objektivet e saj themi për vitin 2024, por edhe në vazhdimsi. Kjo është ajo që është rëndësishme në fund fundit, ky është produkti që ka nxjerrë kjo mbledhje dy ditore, të cilët qytetarë shqiptar sot kanë mundësinë për ta shikuar dhe për ta prekur, për ta kuptuar se çfarë diskutuar dhe përgjatë 12 muajve të ardhshëm do të kenë mundësi për ta mbajtur përgjegjësit, themi qeverinë, për ato të gjitha janë dhe disa zotime, ka një dy lista që janë atje, pa. Do bëhet kjo, do bëhet ajo. Këta janë detyrime, këta janë angazhimet cilët qeveria ka marrë ose sfida, cilët qeveria ka marrë dhe ka për detyrë për t'i realizuar ato.